Rikthehemi në Insider, po flasim për autonominë menaxheriale. Na jepet si një ilaç për spitalet tona, a është në të vërtetë i tillë? Përpara se ta diskutojmë në studio, fillimisht le të ndjekim një material të para dy javës se çfarë u tha në takimin ku kryeministri njoftoi që 5 spitale shtesë do të marrin le të themi kartën e autonomisë spitalore. Pe spitalet të tjerë në vend kanë përfituar kartën e autonomisë menaxheriale pas spitalit rajonal Memorial në Fier, ku edhe u zhvillua edhe ceremonia me prezencë të kryeministrit Edi Rama. Gjatë ceremonisë janë shpërndar dhe kartat e autonomisë spitalore edhe për 5 spitalet të tjera rajonale, përfshirë edhe qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Kryeministri Rama gjatë fjalës së tij theksoi se në të gjitha spitalet publike që do të pajisen me kartën e autonomisë spitalore, mjekët do të kenë mundësi që pas orarit të punës të ofrojnë shërbim. Sot hym në një kapitull të ri. Brenda vitit synojmë që të hapim në këto spitale që do të marrin certifikatën e autonomisë menaxheriale edhe praktikën e dyfisht. Pra që mjekët të cilët punojnë në këto spitale dhe që janë të dëshiruar dhe janë të kërkuar nga qytetarët për të ofruar një shërbim ekstra, i cili është një shërbim me pagesë ku 70% të pagesës do t'i marrë mjeku dhe 30% do t'i mbeten spitalin. Nga ana tjetër, ministri e shëndetësisë Albana Koçiu deklaroi se deri në 2027 do të kemi 17 qendra shëndetësore që do të vetë menaxhohen në të gjithë vendin. Autonomia është një mekanizëm i cili sapo ka filluar dhe prej më pak se një viti, gradualisht do të krijojë mundësinë që në sistemin tonë shëndetësor të ketë paga më të larta për mjekët dhe që sigurisht janë të lidhura me performancën e tyre. Përfitimet shtesë që gjeneron autonomia spitalore ecin paralel dhe nuk mbivendosen me programin tonë për rritjen e mëtejshme të pagave. Do t'ju prezantoj me të ftuarit për këtë mbrëmje, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Ilir Ali Mehmeti, mjek epidemiolog, po ashtu drejtues i departamentit të shëndetësisë Partinë Demokratike. Mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Na bashkohet edhe Migen Qiraxhi nga Qendresa Qytetare. Mirë se vjen Migen, si gjithmonë aktiv në çështjet që kanë të bëjnë me gjithë sferën sociale të jetës. Faleminderit juve për ftesën. Ndërsa përmes lidhjes Skype kam kënaqësinë të kem edhe zotin Erion Dasho, mjek ekspert i menaxhimit shëndetësor. Mirë se vini në studio. Mirë se rëgjej, faleminderit për ftesën. Ndërko duha të rikujtoj që në pjesën e parë kishim mundësi të dëgjonim një bisedë edhe me zonjën Rudina Dëgjoni, drejtoreshën e Spitalit Memorial Fierit, për të diskutuar mbi eksperiencën që pati ky spital me autonominë menaxheriale. Megjithatë, jashtë kornizave institucionale do të bëjmë një bisedë në studio fillimisht duke nisur me vet termin apo me këtë që pretendohet jetë një mini reform. Zoti Ali Mehmeti, për ju, a jemi ne gati, a është sistemi jonë gati për këtë autonomi spitalore? Në radhë parë, duhet kemi shumë qartë çfarë do të thotë autonomi spitalore. Radhë parë do të thotë dështim i fjalës shëndetësi falas. Kjo është çka do të thotë radhë parë. Do të thotë ke një përplasje kokë në kokë me njerëz me të dy termave. Pastaj arrihet njëra, arrihet tjetra, do i flasim patjetër në detaj. Spari pra duhet na thonë, duhet na kërkojnë falje, që 11 vjet neve i kemi fol për shëndetësi falas dhe kjo nuk ndodhi. Dhe për këtë kemi organizatën botërore të shëndetësisë që na thotë shumë qartë për gjatë këtyre 11 vjetëve, shqiptarëve ju janë shtuar pagesat që bëjnë për shëndetësi nga xhepat dhe i kanë shkuar në nivelin 60% në raportin e fundit të organizatës botërore të shëndetësisë. Kjo është çka ishte shëndetësia falas. Patjetër, ishte paralizueshme, ne dinim që në fillim këtë gjë, e megjithatë u trumbetua, ju shit njerëzve dhe është diskutuar si sukses për gjatë gjithë tyre 11 vjetë për shi periudhën e pandemisë, ku e dim në sa mirë e patën falas shëndetësin gjithë në kur u smurëm. Ta një kalojmë ke kjo autonomi. Kur vjen puna për atë që quhet autonomi spitalore, autonomi spitalore është një politik e djathë, e decentralizimit të plotë, të rast spitaleve, po do ishte gjithë organ, decentralizimi është gjithmonë politik e djathë, por që është një rrugëtim shumë i gjatë. Italia, për shembull, që mund të merret si shembull, që e ka bërë, janë dashur një 60-70 vjet për të arritur aty, së mos prisin që u kërcitën gishtat, u dhan 4 copa letre në i drejtori të pranishëm aty dhe u bë.
Megjithatë, edhe në Itali ka kritika për sistemin shëndetësi. Po patjetër, gjithmonë do ketë kritika për shëndetësinë, mos e diskuton. Nuk ka asnjë sistem në botë ku të mos ketë kritika për shëndetësinë, se për vetë natyrën e smundjes, pacienti ankohet, pra nis nga ankesat problemin në shëndetësi. Është gjithmonë kështu, nuk ka për të ndodhë ndryshe. Çështja është këtu vetëm. Ku ishte fjala pacient në gjithë këtë diskutim? Pra ne sa herë mendojmë çështjen e një reforme shëndetësore të çfarë do lloj tipi, ne mendojmë pacientin. Pra shëndetësia është diçka që i vishet në radhë koncentrik pacientit. Dhe në gjithë këtë diskutim fjala pacient nuk u dëgjua kur. Pra çfarë përfiton ai? Kuptum që do pagoj ka ekstra. Pra prandaj u thash është përkundras kundër fjalës shëndetësi falas, por nuk kuptum çka fiton. Pra ku është e mira për një komunitet dhe për një pacient? Transparencës dhe llogaridhënies dhe rritjet e rolit komunitetit në vendimmarrje. Po transparente ka dhe në një spital privat ai paguon 1000 euro dhe e din i vjen faturë që ka paguar 1000 euro për shërbimin kaq aq aq që vjen me zëra. Dakor, po kjo nuk do të thotë asgjë për sa i përket si i përmirësohet shëndeti atit, si i përmirësohet shërbimi atit dhe si atit i ulet kostoja sepse në fund fare politika e majt këtu duhet të shkojë. Dhe na ka thonë falas, supozohet zero. Tash i ta pyesim veten gjithë shqiptarët, kush na dëgjon në këtë moment? Sa paguni ju sot që flasim? Për ilaçe, për shërbime, për intervente, sa herë detyroni të shkoni në spitale të tjera, dilni jashtë shtetit? Sa e keni besimin tek shëndetësia jonë? Pavarësisht që ka mjek shumë të mirë që operojnë në Shqipëri, pra që kryjnë rolin atyre si mjek Shqipëri, po janë të keq menaxhuar. Kujtoj edhe diçka tjetër. Dhe kemi diskutuar dhe këtu bashkë. Kemi buxhetin e shëndetësisë më të ulët në Europë, 2.78% të GDP-s, më të ulët në absolut, të fundit. Nga merr dhe Kosova, ka 3.5. Dhe kemi pagesë nga xhepi më të lartë në Europë, sepse ky mall apo ky shërbim kushton diçka. Dhe në mjekësi nuk ka përfitime, mjekësia nuk gjeneron para, mjekësia harxhon para, prandaj asnjë shtet nuk e pëlqen. Sepse harxhon para. Ju po dilni drejt konkluzionit që na duhet? Jo, unë po ju them që politika shkon kush do i paguajë në këto 11 vjet, ne kemi kuptuar që këto do të dashka ti paguaj kryesisht personi. Kur smuhet ka nevojë ti paguaj ai direkt nga xhepi. Sepse lekët që nxjerr shteti, që edhe këto nga taksat tona i merr, janë shumë të ulta. E para dhe janë të keq menaxhuara dhe janë të abuzuara. Koncesionet besoj keni shumë qartë. Se çfarë janë? Duhet përfshin diskutime edhe vetëm që ta mbyll. Pra autonomia spitalore e mirë bër përgjatë një procesi të kontrolluar shumë mirë me aktor shumë të besueshëm që nuk abuzojnë etj. Ndoshta mbas 50 viteve mund të kthehet në një diçka pozitive. Por nuk është absolutisht diçka që të bëhet dot brenda 50 ditëve, 50 muajve etj. Është diçka shumë e ngadalt dhe një proces ku Shqipëria nuk është gati, sidomos me aktorët aktual, të cilët janë të gjithë të diskutuar në abuzime pikërisht të këtyre fondeve këtu. Ju përmendët pak më parë një drejtoresh, e cila shumë mirë që ka dhënë mendimin e saj, por e cila është shkarkuar nga fondi i sigurimeve shëndetësore të Shqipërisë. Nga KLSH në vetëm një muaj, në vetëm një vit punë. Pse? Për abuzime shumë të rënda të fondit. Tanik na merret si shembull se si menaxhohen fondet në përgjithë spitalet e tjera? E kuptoni që po marrim shembull negativ. Dhe po të marrim shembull negativ, nuk kemi si të shkojmë rrugë pozitive. Kjo kërkon diskutim shumë të plot. Ju kujtoj unë juve në 2007 Banka Botërore ka kërkuar shumë fort autonominë spitalore në Shqipëri. Prandaj unë po ja them, është një proces që ne njohim shumë mirë sepse ka shumë kohë që flitet. E ka kërkuar shumë fort, por autonomia spitalore e vërtet e plot, do të thotë që ai drejtori i spitalit të jetë i plot autonom. Si e kemi ne sot? Do kemi mundësi që ta diskutojmë, se do të përfshi edhe zotin Dasho në bisedë fillimisht. Zoti Dasho, në momentin që nisi diskutoi ky ligj autonomia spitalore në Shqipëri, u morën në shembull vende si Austria, Franca, Gjermania dhe Italia që e kanë një sistem të tillë. Ju duke i njohur edhe këto sisteme, veçanërisht atë gjerman, mendoni se Shqipëria i ka sot kushtet për ta aplikuar autonominë spitalore? Mua më vjen shumë mirë që doktori Liri e mbylli të ndërhyrjen e vetë duke përmendur projektin e Bankës Botërore dhe vitin 2007. Për një koincidencë, në ekipin e Bankës Botërore, ka qenë një ekip ndërkombëtar
i përbër nga kompani gjermane angleze. Un kam qenë koordinatori i projektit në Shqipëri dhe ne kemi hartuar një nga studimet më të plota për autonomin, një studim i cili më vonë u mor dhe si shembul nga Banka Botërore dhe për vendet të tjera. Dhe këtu bëm një analizë të detajuar të autonomis se si ishte zhvilluar deri në atë kohë në Shqipëri dhe se si duhet të vazhdonte hapasapi në të ardhmen, ashtu si kurse përsëri po citoj doktor Ilirin, është një proces gradual, afatgjatë dhe me objektiva shumë të qarta. Ajo që mua më bëm për shtypje, kur dëgjojmë sot qeverinë, zotit Rama dhe ministrin e shëndetësisë, është qasja si kur autonomin e kanë zbuluar këta. Autonomia ka 24 vjet që pilotohet në Shqipëri. Dy projektet e parë autonom kanë qenë Autoriteti Rajonali Tiranës dhe Spitali Rajonali Durrësit. Të dy këto projekte që filluan në vitin 2001, ne i kemi analizuar së bashku me ekipin e Bankës Botërore në vitin 2007 dhe i analizuam si pas 5 kritereve, pra si pas autonomis klinike, si pas autonomis financiare, si pas autonomis në managjimin e burimeve njërzare, si pas autonomis në planifikim dhe si pas autonomis operacionale. Pra nuk është autonomia 5 fermane që i jepen 5 drejtorve të spitaleve dhe i thuet ju jeni autonom. Dhe kur i shpjegohet pastaj profesorëve tanë të nderuar, që mua më vjen keq, madje për një pjesë tyre më vjen turp janë atë sallë dhe dëgjoj një sharlatan si kryeministri, sepse jepet si ferman autonomia dhe thuhet ju 5 spitale jeni autonom dhe si shembull jepet ajo mas që është s'ka asnjë lidhje me autonominë, masa që nëse mjeku punon jashtë orarit do të ndaj pagesën me spitalin, që është një nga ato elementet më periferik të autonomisë, ndërkohë që nuk analizohen siç e thash ato shtyllat të autonomisë, si do ofrohet shërbimi shëndetësor në mënyrë autonome, a do të jetë spitali kompetitiv me spitalin privat, si do financohen, sepse financa është thelbi i autonomisë. Pra në qofë se spitalet privat dhe spitalet publik nuk vendose në pozita të barabarta konkurence, ato nuk mund t'jenë autonom, sepse nuk është autonomia si që thash shpallje me ferman. Duhet që të kemi një sistem pageset të tilë që të kontraktoj në mënyrë të barabart sistemin publik dhe sistemin privat. A e kemi këtë sot? Nuk e kemi, sepse DRG-t janë sabotuar qëllimisht nga kjo majorancë, që kur doli me premtimin shëndetësisë falas dhe me sistemi shëndetësor anglez. Sistemi shëndetësor anglez bazohet e taksimi për gjithshëm, sistemi gjerman që kemi ne në Shqipëri dhe që ka pjesa me madhe vendeve të botës, bazohet e sigurimet shëndetësore dhe të DRG-t. Sigurimet shëndetësore dhe DRG-t janë baza e kontraktimi spitaleve. Në qofë se nuk i kemi DRG-t, nuk ka autonomi, sepse mungon elementi bazi autonomisë që është autonomia financiare. Për të kaluar të burimet njërzore, për të marrë në pun një infermier, sot duhet firme ministrit, për të transferuar infermierin nga një fshat në një fshat tjetër, vjen kërkesa në operator, operatori asil operatorit qendror, dhe është me centralizuar se në kohën e komunizmit. Ndërko që autonomia e burimeve njërzore nuk kupton që spitali bën politikën e vet afatgjatë të burimeve njërzore dhe këtë e zbaton i pandikuar nga politika, i pandikuar nga burimet e tjera të qeverisjes. Ministria ka thjesht rolin regulator në një sistem shëndetësor autonom dhe jo atë të pronarit dhe jo atë të emëruesit të gjithkujt dhe mbi të gjitha për që autonomi burimesh njërzore do flasin sot këta i dëbuan të gjithë mjekët. Pra Shqipëria sot është në nivel afrikane, ka një mjek për 1000 banor, ndërkohë që mesatarja e rajonit tonë është 3 mjek për 1000 banor dhe mesatarja e bashkimit evropian me e lartë. Pra, ne jemi një situatë të tillë sot që mund të flitet për çdo gjë, por jo për autonomi, sepse në këto 10 vjet ka qenë gjithçka në kundër autonomisë, në favor të centralizimit. Për të ardhur pastaj tek ajo pyetja juaj dhe për ta mbyllur për këtë pjesë ndërhyrjes time, përvoja e vendeve të tjera. Përvoja e vendeve të tjera është shumë e çmuar. Ne në vitin 2008 së bashku me Ministrin e Shëndetësisë asaj kohe, kemi takuar Ministren e Shëndetësisë së Skocisë, ku po
që filluar dhe ishte implementuar autonomia prej dekadash, si që tha doktori Liri, dhe aty pam se si mund të implementoj autonomia në kushtet të një sistemi shëndetësor publik, sepse sistemi anglez në atë kohë kishte veçorin, që kishte një sektor privat shumë pak, e ka shumë pak të zhvilluar sektorin privat, pasi ka një sektor publik shumë të fort. Dhe aty donim të shikonim se si funksionon të autonomia në kushtet të një sistemi pothuajse të rësisht publik. Por ama nuk pam edhe sistemi shëndetësor gjerman, pam madje edhe sisteme shëndetësore të vendeve të Europës lindore. Mbaj mend, kemi analizuar sistemin çek dhe sistemin lituanez në atë kohë. Pra duke analizuar të gjithë këto përvoja, ne nxorëm të gjithë atë hartë rrugë, roadmap që quhet, se si edhe sistemi shëndetësor shqiptar do të bëj autonom. Këtyre dhe me njëherë rezultatet ishin atë ko, pra u bën autonom jo vetëm spitalet, po u bën autonom qendrat shëndetësore në atë ko. U bën dhe për spitalet, ishte me vështirë, kuptohet, por ishte përvoja e spitalit rajonal të Durrësit që rezultoi një model relativisht i suksesshëm autonomie, sigurisht duke përcaktuar se çfarë duhesh përmirësuar dhe se ku ishin mangësitë. Të gjitha këto, siç e thash, në vend që të zhvilloheshin më tej, ju vu kazma, dhe sot jemi në një situatë ku autonomin nuk e shpallim dhe nuk e ndërtojmë me strategji, po e ndërtojmë me fermane dhe e ndërtojmë në mënyrë propagandistike, thjesht për të hedhur syve qytetarve dhe thjesht për të mbuluar dështimet që përsëri doktori Lirin që i tha shumë mirë, dështimet me demagogjit e shëndetësis falas apo të sistemeve anglez të cilët nuk ishin vend dhe nuk ishin as pak të aplikushëm për sistemi shëndetësor shqiptar. Ndërkohë, fjala autonomi, natyrshëm që ngjall skepticizëm, migen faktikisht ne kemi dëgjuar shumë shpesh edhe për autonominë universitare dhe duket sikur ka shumë ngjashmëri paralelizma që hidhen, sepse nëse kërkohet ofro apo më saktë synimi është transparencë më e madhe, bonuse për burimet njerëzore, le të themi mjekët dhe nga ana tjetër stafi pedagogjik, mundësi për bashkëpunime, duke nisur nga kjo eksperiencë, sa janë pritshmëritë për autonominë spitalore? Kjo është e vërtetë, dhe paralelizmi mund të qëndroj. Ajo që është e vështirë të kuptojmë është që gjitha këto reforma, apo gjitha këto lëvizje, a bëhen si rezultati analize, a bëhen si rezultati bashkëpunimi, bashkëveprimi me disë qytetarët, qeverisë, aktorët kryesorë, si që janë doktorët, pra kemi një proces e konsultimi, apo nuk kemi proces e konsultimi. Edhe në demokraci, konsultimi është pothuajse allka më e rëndësishme për të siguruar një lloj mirëqeverisje dhe për të kuptuar edhe qeverisë se ku janë problemet e qytetarëve. Kjo që është e para dukshëm nuk ka funksionuar dhe nuk kemi pasur një proces konsultimi. E dyta është, ne gjithë jemi qytetarë cilët jemi përballur me sistemin e shëndetësisë. Dhe ne nuk ka kusht në këtë vend që nuk e di se sa është tarifa për një shërbim të caktuar. Që do të thotë, institucionet tona të shëndetësisë nuk janë certifikuar si institucione që performojnë. Pra ne kemi këto institucione të zhytura, pjesën më të madhe të zhytura, janë të gjithë drejtueset janë në SPAK. Koncensionet janë në SPAK. Që do thotë, ne kemi një sistem shëndetësie të cilët potencialisht mund të mendojmë që janë njerëz të korruptuar dhe të pastë për të vetë administruar dhe për të qeverisur. Çfarë do të thënë kjo tani, që kriminali ti japësh autonomi, ti thua veproj i pavarur dhe vit në mënyrë të pavarur, s'ke nevojë më për mua? Më thënë, si koncept, autonomia nuk shkon atje ku nuk ka rezultate. Më thënë, dhe ajo simbolika e diplomimit që bëri kryeministri duke dhënë këto diplomat. Edhe në shkollë, edhe në universitet, diplomohet dikush që është fundi i një rrugtimi të suksesshëm, që ka pasur rezultate. Tani ku janë rezultatet e sistemit shëndetësor tonë? Qytetarëve nuk japim shërbim, nuk vjen me cilësi, qytetarët paguajnë kudo. Ndërkohë që aferat më të mëdha janë në SPAK. Ndërkohë drejtuesit e institucioneve dhe jetës universitare të këtij sistemi janë gjithashtu në detyrim paraqitje. Çfarë kuptimi ka të japim autonominë një sistemi që nuk ka provuar që është funksional? Po krahas sistemit, po vetë qytetarët janë gati. Nga ana tjetër, vetëm për ta bërë paralelizmin me atë që mëftuat ju me sistemin universitar. Pra, nëse ne nuk kjo është gjendja ekzistuese. Tani hajde të bëjmë një analizë nëse mundemi. Ne kemi reformuar një sistem në vendin tonë dhe kemi reformuar sistemin arsimor. Edhe ju kemi dhënë atyre autonomi. 6 vjet mbas autonomisë, ka kusht të thotë që universitetet janë autonome sot? Keni parë ndonjë rektor t'i thotë kryeministrit jo?
Keni parë ndonjë rektor që ta marrë institucionin e tjetrit, thotë unë jam i pavarur, gjeneroj më të ardhurë më shumë se sa para autonomisë. Nuk ka. Keni parë ndonjë student që është lehtësuar nga autonomia e arsimit, pra të bëjmë paralelizmin, ado lehtësohet financiarisht një familje shqiptare, një individ i sëmur. Në sistemin arsimor, ne kemi bërë autonome, nuk është përmirësuar nga aspekti financiar, sepse autonomia e nxirr automatikisht në treg. Pa, jemi ne të gatshëm që ta hedhim në treg edhe sistemin shëndetësor. Burimet mjekësore janë, mjekët e mirë janë. Po nuk janë, ajde e flasim statistikisht. Gjermania e ka 400 numrin për 1000 banor, për 10.000 banor, falë. Ndërkohë ne e kemi 189. Ne nuk kemi mjek në sistem për t'i ofruar një sistem me cilësi. Tani çka kuptimi ka që t'i themi qytetarëve që shiko, ne nuk japim dot cilësi brenda orarit të punës, dhe do vish mbas orarit të punës se këtu do e gjesh të zhndëruar. Pra deri në orën 4 ne kemi probleme, mbas orës 4 ty do marrësh një cilësi më të mirë. Ne të gjithë kemi paguar kur jemi qasur spitalit. Tani do përballemi me një sistem tjetër, sepse për të mos u keq kuptuar, nuk kam ndonjë pakënaqësi nga autonomia si koncept. Po nëse ja u jep autonominë individëve të cilët nuk kanë bërë strukturë, strukturës e cila është e korruptuar tashmë gjatë. Më vonë mund të mendosh, mbasi ti e vendos sistemin korrekt, më vonë mund të mendosh si mund ta performosh akoma më mirë se ç'është. Po dikujt që e shikon qytetarin te dora sa do marr dhe sa do jap, është e pamundur që ti ta ndalosh atë nesër, t'ia shtyj orarin nga ora 3 që e ka kontrollin dhe t'ia lejnë orën 6 ku merr edhe më shumë pagë më vete. Për të mos hyrë pasaj problemeve çështjeve sociale, pse duhet dikush të performojë në kushte ekstreme, të bëj punë jashtë orarit, ta lejë fëmijën të jetë në mungesë të familjes së tij, të jetë në mungesë të detyrimeve të tjera sociale që ka dhe ta mbash aty brenda, ndërkohë që ky nuk është problemi. Problemi është, kemi koncensione që vidhen, kemi qytetarë që vidhen brenda sistemit shëndetësor. Të gjitha këto, unë nuk shoh të marrin përgjigje me këtë reformë që po flasim. Ndërkohë duhet të citoj edhe disa, le të themi, lehtësi apo diçka shtesë që lejon në çështjet kontraktuale ligji. Kryesisht faktin që kanë drejt lidhin spitalet kontrata me palë të treta si kompanitë private të sigurimeve, për shembull për të ofruar shërbime check-up-i apo shërbime të tjera që mund të ofrojë ky spitali kundrejt klientëve të një kompanie. Po ashtu kemi të drejtën të ofrojë shërbime diplomatike të huaja, mund të lidhë kontrata për shkërkime shkencore, madje edhe për teste klinike me kompanitë farmaceutike vendase dhe të huaja. Spitalet mund të kontraktojnë shërbime jo shëndetësore me sektorin privat dhe spitali autonom mund të përdor këto të ardhurat që vijnë nga këto, le të themi, burime shtesë dytësore sipas nevojës për zhvillimin e infrastrukturës, teknologjisë dhe burimeve njerëzore. Zoti Ali Mehmeti, në parim këto 5 pika duket sikur i ndihmojnë apo jo faktikisht spitalet. Në parim, qëllimi i vetëm i kësaj i këti ligji, duket se do jetë ajo që quhet që ne kemi parë, dhënje me koncesion e shërbimeve të ndryshme tashin shkallë spitalesh. Pra duket si kur spitali shtetror tani do filloj do sidhet si spital privat. Pra, në qovë se ju e ledzojnë me kujtet, do shqivni që aji mund të zhvilloj aktivitetit din në ambjentet e ti, ose në ambjent i jashtë spitalit shtetror. Që do të thot do e pagush ato spitalin privat, apo jo? Kjo është logjika, sepse nuk vjen ai të punoj pa para aty, ose i paguar me nëndor, apo i paguar me nën shifër, nën kost, ose të tjerë. Unë ju marë fjallë më të rëndësishme. Fjallë më rëndësishme është kosto. Sa është kosto? Në fjallën e kryeministrit, ju dhatë një insert një pjesë ti, pjesa më rëndësishme ishte thotë që dikur në të ardhmen, do të logariten kostot, sa janë. Nuk i dina, koma sot e kësaj dite. Sa janë kostot. Privati i din për bukuri sa janë kostot. Këta nuk e din sa janë kostot. Pse nuk e din? Se janë pa avt, se ka njerëz që nuk i bëjnë dot. Ja ku janë i bëjnë këta tjerë? Ta pse si bëjnë? Nuk i bëjnë sepse po dalin kostot, dalin dhe abuzimet. Dhe thot pastaj, do punohet edhe procesi i bërjes së protokolleve, se s'ka protokolle. E keni ke fjala e kryeministrit që e dha ditë. Thot më pas, thot, sepse pa tjetër, që të qesësh një kosto, do kesh një protokoll. Pra, më duhet kjo, më duhet kjo, më duhet kjo. Kjo kushton 1 lek, kjo kushton 2 lek, kjo kushton 3 lek, shuma 6 lek.
Por protokolli është ligjërisht lidhës, që do të thotë, momentin që ti nuk zbaton një hall të atij protokolli, fillon merret dikush me ty. Dhe dikush merret, merren organet më të larta të drejtësisë. Sepse është apo s'është një mjekim, apo është apo s'është një ekzaminim, apo është apo s'është një personel mjekësor në orarin e durë në punë pastaj, është direkt përgjegjësi e drejtorisë. Sepse ata duhet ta garantojnë prezencën aty mjekimi, aty ekzaminimi, aty mjeku e me radhë me radhë. Që të bëhet ai protokoll, prandaj nuk bëhet ai. Prandaj nuk është aty. Dhe sa për të thënë se kjo është shumë e qartë, pra ne po duam ta kthejmë në kthin të privatit, spitalet shtetërore, po duam t'i kthejmë. Nëse venira, unë jam duke të rreq majtas këtu, ëh, është shumë paradoksale kjo situatë, por nuk është puna këtu. Duhet të kthejmë me këmbët tokë e logjikimi shëndetshëm. Duhet të themi kur shohim dikush që merr kot nga njëri krau, duhet ta tërheqim drejt logjikës shëndetshme. Edhe siç kur merrte kot nga krau tjetër shëndetësisë falas, e të rishtë nuk ekziston shëndetësia falas, si nga ky krau duhet ta tërheqim. Je duke ia dhënë spitalit shtetëror privatit. Kjo është duke ndodhur me këtë. Njësoj si me ligjin e studentëve, e cila bazohet në një VKM numër 741 për dhënie me koncesion fondacioneve universitetet shtetërore. Edhe ajo aty qëndron, aty e ka Chelsea-n. Dhe po t'i vini re të tre qeveritë Rama këtë kanë si emrus përbashkët. Dhënie me koncesion të çdo lloj shërbimi të ndryshëm që ka shteti. Ky është problem shumë i madh. Shteti që jep koncesionin, jo që merr koncesionin. Jo, e jep. Se mund t'japi për shembull një pajisje. Jep pasete. Kundrejt një shërbim po për ta pasete, përdorur një tretë. Po jep pasete. Koncesion do të thotë që ky dikush ka investuar diçka. Jo, po jep pasete, dhe po ja them, se mora për me ja them parë, po me drejt nda lutë që të flistin edhe kolegu. Nëse merret ajo autonomia, pa u bërë, si jam bërë kosa, tjera u shpërndan këto para. Mjekësia ka të bëjë me pacientin, do të thotë, është njësoj si demokracia, bëhet për pacientët, bëhet me njerëzit për njerëzit. Tani pyetja është ku janë njerëzit këtu? Edhe ke ky nën. Ku janë? Ku përmenden? Në çfarë momenti pacientët janë marrë aty? Përmendim higjienën pak më parë, tha konsulta. Po me mjekët, se në radhë parë burimet njerëzore janë kryesore në shtetësi. Kush ka pyet njerëj, a jeni ju dakord o njerëz të punoni me këto lloj kushtesh? Se po s'jen ato dakord, ne këtë gjithë diskutime bëjmë komplet kot. Mund të hedhim letra, bojnë letra sa duash, por nuk janë dakord ata. Po ata nuk e din fare se çfarë është ky proces. Nuk e njohin fare, jo se janë konsultu, po janë komplet jashtë kësaj. Dhe në fund fare, e marrim që funksionoi e gjitha. Këto drejtor, këta 5 drejtor apo 6 drejtor, kanë të drejtën të rriqen nga koncesionet këto? Thojnë, jo, neve mund ta bëjmë më lirë me më pak para, pra në qendrës tonë këto sterilizimin për shembull. Dhe këto para që neve do kursejmë, do të investojmë dhe do marrim një shërbim tjetër, do i ofrojmë pacientëve tanë një shërbim dytë, sepse neve mund ta bëjmë më lirë këto koncesion. Mund të rriqen ato nga koncesionin sterilizimi? Nuk të rriqen dot ata. E pra, po atëre kusht autonomia. Po tenderat mund t'i bëjmë vetë ata për të bler mjekimet që u duhen, se një zonë duhen më shumë, një duhet më pak. Tenderat në spitaleve dalin kur hidhen. Po, përmes ministrisë. E përmendi pak më parë Migeni që të punësuarit vinë me firmë ministri. Jo, garantoj unë, po ti heqësh koncesionet, ti heqësh tenderat dhe ti heqësh punësimet, nuk bëhet askush ministër shëndetësie në Shqipëri. Quhet ministri pa portofol, njësoj si këto tjerat. Nuk e kanë atë interes. Nuk është aty qëllimi kësaj. Kjo është qëllimi, arsyeja vetme pse u bë atë ditë caktuar, se ka edhe data është një simbolik. Duke qenë se kjo është një ligj që diskutohet, është hedhur letër drafti 22-shën në ver të vitit 2022 është diskutuar këtu në parlament. Pse u bën janar 24-s kjo? U bë pikërisht një ditë më pas, gjykata kushtetuese rrëzoi ligjin e bër, ligjin për trajtimin e veçantë studentëve. Dhe tha ti nuk i, këtu nuk ka asgjë për trajtimin e veçantë studentëve. Ja tha shumë qartë. Pra ka omëtim ligjor shprehet gjykata kushtetuese, nuk ka trajtim veçantë. Dhe po dëgjosh fjalën e kryeministrit, un po i shkoj vetëm atit, sepse kaç kemi, nuk kështon asgjë konkrete teknike. Absolutisht asgjë s'është thënë deri në këtë moment. Thotë të na marr të keqën Gjermania. Pra i referohet shumë qartë çështja se ikve të mjekve që kanë dhe gjykatës kushtetuese që flet për këtë situatë, sepse për këtë ishte ligji. Që njerëzit mos tikshin në Gjermani. Pra ky supozohet i krijoi kushtet dhe thotë na marrin këtë që me praktikën e dyfisht. Prandaj jemi po lidhet me praktikën e dyfisht, por duhet të jemi shumë të qartë. Ky ligj nuk është bërë as për pacientët. Ky
ky ligj nuk është bërë as për personin shtetësor, dhe ky ligj nuk është bërë as për spitalet shtetërore, sepse po i shohim shumë qartë që këto po u drejtojnë privatëve tani. Me të drejtë, nuk i prodhon spitalet shtetërore mjetet, do i blej, do i prokuroj, kjo s'ka asnjë lloj diskutimi, ëh, në mënyrë absolute. Duhet i prokuroj ama me çmime brenda standardeve dhe kostove europiane. Si ka mundësi në 2024 mos të di sistemi shtetësor shqiptar sa kushton një shërbim i caktuar? Janë edhe tarifat janë. Si mundet mos ta di? Do të thotë që ky është minimalisht një shpërdorim detyre, pra ti po paguan dhe nuk e din çfarë po paguan, dhe po paguan më shumë apo më pak? Këtë po na thot kryeministri? Gjithsesi është një shërbim që subvencionohet nga buxheti. Po, po kjo s'do të thotë që dikush nuk abuzon. Nëse ti nuk e di, unë ju shes një mall dhe ju nuk e dini sa kushtoi, unë mund ta abuzoj me ju. Se ju nuk e dini, po detyra juaj është ta dini sa kushton. Se jeni kryeministri këtij vendi. Ne duhet kaloj dhe nuk jeni prej 2 ditësh, jeni prej 11 vitesh. Zoti Dasho, në momentin që ju diskutuat që le të themi edhe konceptuat ishit pjesë e grupit që mendonte për të gjithë autonominë spitalore, por po ashtu edhe duke parë shembujt më të mirë se si funksionon jashtë. Një spital, këto janë shërbimet që ofron dhe këto janë mënyrat që të mund të siguroj burim të ardhurash. E para dhe pyetja e dytë në të këto pengesa që thot zoti Ali Mehmeti, burimet njerëzore që nuk mund t'i përzgjedhësh vetë, nivelin e pagave që maksimumi ka një bonus prej 30%. I kanë këto kufizime sistemet jashtë, spitalet jashtë vendit të autonome? Kur lexon këto 5 pika, të krijohet përshtypja sikur në sistemin shëndetësor shqiptar çdo gjë është zgjidhur dhe ka ngelur tani vetëm kush do kontraktoj ambasadat e huaja dhe person dhe kush do t'i ofroj kujdes shëndetësor ambasadave të huaja. Këtu vim tek thelbi. Autonomia dhe gjetja kryesore dhe rekomandimi kryesor i atij raporti ton më shumë se 15 vjet më parë tani, ishte se autonomia nuk mund të jetë një qëllim. Autonomia është një mjet për të arritur qëllimet e tjera. Dhe këtu vim tek shumë gjëra që u diskutuan tashmë në studio dhe i kemi diskutuar edhe në shumë studio të tjera deri tani. Kjo administrat dhe kjo qeveri ka qëllim se si të vjedh nëpërmjet koncesioneve. Ka qëllim se si të abuzoj me fondet, ka qëllim se si të centralizoj vendimarjen dhe ka qëllim se si të bëj 1001 të zeza në kuris të qytetarit shqiptar dhe të shëndetit qytetarit shqiptar. Jeta e qytetarit, siguria e pacientit, shëndeti i pacientit është elementi i fundit që i intereson sepse e ka treguar me vepra deri tani kësaj ministrie dhe kësaj qeverie. Në këto kushte, në qoftë se vim tashmë te autonomia, unë e thash shumë qartë në ndërhyrjen e parë dhe më lejoni ta zgjeroj pak më tepër tani. Pra, në qoftë se nuk kemi as autonomi menaxheriale, nuk kemi as autonomi financiare, nuk kemi as mekanizma pagese se si të kontraktohen spitalet autonom, sepse fondi i sigurimeve të kujdesit shëndetësor nuk i ka përpunuar akoma mekanizmat e pagesës sipas DRG-ve. Nuk ke autonomi në menaxhimin e burimeve njerëzore. Doktori Liri përmendi autonomin për të dalë jashtë koncesioneve. Pra spitali duhet të ketë drejtë që ato para që ja paguan koncesioneve me fondet që janë me tarifa që janë provuar tashmë janë disa herë më të larta, jo vetëm se tarifat që ka ofruar deri në këtë kohë sistemi shëndetësor shqiptar, por janë më të larta se tarifat që aplikon Anglia dhe Gjermania, ato tarifat që aplikojnë koncesionin në Shqipëri. Pra spitali në qoftë se nuk merr një buxhet në fillim të vitit dhe këtë buxhet ta administroj në mënyrë të pavarur, ky spital s'mund të jetë autonom, kaq, këtu fillon dhe mbaron autonomia. Atëherë vim dhe bëjmë analizat e tjera. Përse përdoret kjo? Kjo përdoret për të hedhur hi syve. Përmendi një faktor, doktor Iliri, që ishte vendimi gjykatës kushtetuese. Ishte një faktor akoma dhe më i rëndë 3 ditë para se të bëhej ky show. Ishte raporti OBSH-s që u tregoi shqiptarve se 60% të shpenzimeve të shëndetësisë i paguajnë nga xhepi. Ka qenë 50% para 10 viteve, sot është bërë 60%. Po ta shikojmë se çfarë është ky 10% që un kam bërë llogari dhe mund t'i bëj kushdo, është 10% që koncesioneve. Në 10 vjet, po të llogaritësh, janë 40 milion euro koncesione dhe nga 400 milion euro që është buxheti i shëndetësisë mesatarisht në një vit,
kemi 40 milion hiqen për llogaritë e koncesioneve. Është pikërisht 10% që nxjerr organizata botërore e shëndetësisë. Është e llogaritur në detaj, është e llogaritur në cent. Pra, parat që janë marrë sistemit shëndetësor shqiptar, janë vjedhur, do të thoja unë, sistemit shëndetësor publik, janë dhënë koncesioneve të rilindjes, janë dhënë sterilizimit, janë dhënë check-upit, janë dhënë laboratorëve. Dhe çmimet, siç e përmenda edhe më lart, dhe e kanë analizuar shumë ekspertë të tjerë, kolegë të mi, ofryra në mënyrë ekstreme. Pra janë më të larta se çmimet që operohet sot në Gjermani, në Angli dhe vendet e tjera që kanë burime shumë të mëdhaja dhe janë shumë të zhvilluara se Shqipëria dhe harxojnë shumë të tepër se Shqipëria, qoftë në vlerë absolute, po qoftë edhe në vlerë relative në përputhje me prodhimin bruto. 3% e ka Shqipëria, 13% e ka Gjermania, harxhimin në raport bruto. Rreth 200 apo më pak se 200 euro paguan Shqipëria pare publike për shëndetësin, 5.700 euro paguan Gjermania. Pra, jemi në situatë me të vërtet katastrofike dhe kemi lënë sistemin shëndetësor të arrijë në pikën e fundit. Tani pa pritur në këtë sistem shëndetësor, del kryeministri një ditë thotë kemi spitale më të mira se Franca. Përmendi doktor Iliri pak më parë të na marrë të keqe në Gjermania, me një fjalor vulgar që nuk i shkon një kryeministri dhe nuk i ka hije një kryeministri të përdori fjalor të tillë. Pra, është kuptohet shumë qartë për mua që analizoj si ekspert, për kolegët aty që analizojnë si ekspert, se këtu nuk bëhet fjalë as për autonomi, nuk bëhet fjalë as për përmirësim të kujdesit shëndetësor, nuk bëhet fjalë as për një masë strategjike. Këtu bëhet fjalë thjesht për demagoginë e radhës, për t'i hedhur hi syve qytetarëve dhe për t'i treguar se kjo qeveri në letra kujdeset për ta, por në fakt e përsëris edhe njëherë shëndeti, siguria dhe jeta e qytetarit janë gjëja e fundit që i intereson kësaj ministrie dhe kësaj qeverie. Qartë do të dasho, ndërkohë më duhet që të kalojmë një hapësirë publicitare, kemi kaluar limitet për këtë pjesë. Momentin që do rikthehemi do diskutojmë për ato që ndoshta qytetarëve edhe i preku edhe i dhimbi më shumë momentin që diskutoj edhe dëgjoj për këtë lajm, ato që takon praktikës së dëfisht apo punësimit të mjekëve jashtë orarit zyrtar.